Në këtë edicion do të flasim për situatën në më të fundit politike në vend, por edhe në rajon pasi ka zhvillime pozitive përsa i përket raporteve me Serbisë dhe Kosovës, por gjithashtu do të flasim edhe për situatën politike në vend, ku edhe pse kanë qenë ditë pushimi, kanë qenë intensive dhe ka patur jo pak zhvillime. Dhe me mua është bashkuar në studio kolegu Ben Andoni. Ben, përshëndetje dhe faleminderit që gjetë kohë në një ditë të diele të vijnë në studion e Report Televizion. Përshëndetje, mirësevgjë. Ta filloj me një zhvillim të fundit, besoj ti edhe ti e ke njohur, arrihet një marrëveshje reciprociteti mes Kosovës dhe Serbisë. Është parë si një triumf i Albin Kurtit. Si e ke parë? Jo, patjetër që pjesa e reciprocitetit gjithmonë mban një lloj merite, po unë besoj që pjesërisht suksesin më të madh e kanë ekipet negociatore të dy palëve, ku vlerësoj që pjesa politikës së Zotit Kurti për reciprocitetin, megjithëse po bën hapa të vogla, janë hapa të cilat shumë konsistent për të themi atë marrëveshjen finale, e cila me çfarë shihet po shkon drejt një udhe që unë nuk e mendoj se do jetë brenda 6 muajve. Në fakt duket që është e dukshme një pjesë e lëshimit nga ana serbe, e para jo thjesht për justifikimin që Zoti Vučić ka bërë para qytetarëve të tij në Kosovë, sepse kështu i konsideron sidomos pjesën politike, po në fakt për gjithë atë që ai ka menduar për të ardhmen e serbëve të Kosovës, që për hir të vërtetës Beogradi i asiston, po nuk është se jep atë ndihmë që ata presin. Dhe kjo do të thotë që ajo pjesa e vështirë është gjithçka është teknike, që serbët e Kosovës i rrethonte kur shkonin dhe vinin në Serbi, tash është pak më e limituar. Do më thënë, ata do manovrojnë me dokumentat e Kosovës, por nga nga tjetër do kenë një lëshim edhe kjo pjesa që i marrin dokumentat në Serbi, sepse këtu është edhe kleçka, një pjesë e serbëve të Kosovës, makinat i kanë të regjistruar në Serbi. Dhe Kosova në pjesën reciprocitetit donte që këto makina që vinë në Kosovë, ashtu si makinat e Kosovës dhe ose individet e Kosovës, të limitoheshin shumë ose të themi të hiqeshin shumë nga këto barierat. Sepse tek e fundit është thjesht ekonomia e cila është mbi palët në këtë rast dhe duket që ekonomia e Kosovës dhe Serbisë në atë shkëmbimin e madhrave po prevalon. Ata i kanë kaluar këto bariera. Dhe me çfarë shikoj është hequr kjo pjesa e serbëve kur vinë në Kosovë që të paraqisin një dokument kështu, mjafton kjo idea që ata janë qytetarë të Kosovës dhe mund të manovrojnë, por në qoftë se ai nuk është qytetar i Kosovës dhe vjen nga Serbia, atëherë ai ka një dokumentacion shtesë, një dokumentacion që përcakton qëllimin pse kalon në Kosovë e tjera e tjera. Mendoj që është hap i mirë, i hap i mirë për të dy vendet për të liruar pak të tensionin në Ballkan, që unë mendoj që tani do zhvendoset me fytyrë tjetër, sepse me çfarë shikoj Bosnia, qoftë në Bosnjë, qoftë në Kosovë, janë të interesuar të mbajnë tensionet të tila serbët. Parë se shkojmë atje, më jep një koment të përgjithshëm dhe për njerëzit që nuk e njohin me kaq detaje sa i njëti situatën në rajon. Çfarë kemi në Bosnjë situata, si ishte atje ndryshe nga Kosova? Kemi një gjendje stagnacione, për shkak sepse ju e dini që Gjermania, e cila është një nga vendet e cila kontribon jashtëzakonisht, ka ngrirë të themi pjesën e investimeve që ka atje, ndërkohë që Republika Srpska, që është një nga tre subjektet formuese të Federatës së Bosnjë-Hercegovinës, kërkon vazhdimisht në këtë moment që jemi të dalin nga sistemi taksave të Bosnjës, të ketë ushtrinë e vetë, të ketë beneficet të tjera, po jashtë federatës, një farë mënyrë të kryoj një entitet shtetëror. Për çuditë të gjithave, Serbia e mbështet deri në një farë mase, por Rusia gjithashtu. Zoti Dodik ka gjetur diçka që prevalon mbi Serbinë dhe ka arritur të ketë marrëveshje dypalçe me Rusinë. Një pjesë e tyre janë të pasbardhura, ndërkohë që ai mbart edhe shpallje non grata, edhe kufizime të tjera. Dhe gjitha këto e kanë bërë Bosnjën që të ketë
gati jo një të tretën, më pak si një të tretën e hapësirës saj, ta ketë të kërcënuar realisht nga një lëvizje separatiste, që për fatin e madh në këtë moment nuk është shumë e dukshme, por për fatin e madh që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Mbretëria e Bashkuar kanë ndërmarrë masa të ashpra, kjo tregon në një farë mënyre që kjo e ka zbutur pak situatën, në sensin që Bosnia është bërë konsistente, sidomos për ballë qytetarëve të tyre, Republika Srpska dhe tjerë, të jenë të kujdesshëm. Por, ja ku jemi, Bosnia nuk është se po bënde një lëvizje të madhe, kur pa të paktën dhe hapin shumë vështirë të Shqipërisë dhe Maqedonisë të periudhë për integrimin, dhe ata e dinë se sa e vështirë është për ata ky hap i integrimit, besoj që nuk do e kenë as pak të lehtë, për deri sa Republika Srpska ka këto lloj kërkesa. Prandaj Bosnia është vazhdimisht pjesë e problematikës, nuk duhet harrojmë diçka që mos mjaftojnë vetëm problemet politike separatiste, ka probleme ekonomike, sepse ekonomia e vetë është gati 90% e varur nga gazi dhe karburanti rusë, dhe kjo ashton akoma më shumë vështirësitë e të ardhmes, sidomos dimrin që aty është shumë i ashpër në Bosnjë. Ndërkohë, duhet kalojmë pak edhe tek situata në vend Benin. Ta fillojmë një zhvillim në fakt që lidhet me SPAK, një hetim ndaj Zotit Meta, ndërkohë dhe kundër reagimi i Zotit Meta mjaft i ashpër, akuza shumë të forta edhe deri diku edhe ofendime mund t'i quajmë dhe kjo të SPAK ndaj Zotit Kraja. Si e ke parë fillimin e hetimeve dhe reagimin që ka ardhur nga kryetari i Partisë së Lirisë? Hetimin jashtëzakonisht normal, një hetim që unë do të dëshiroja të shtrihesh për shumë nga politikanët shqiptarë. Reagimin e Zotit Meta, pjesë të diskursit të tij, që me çfarë duket nuk i bëri mirë as presidencës që të emancipohesh politikisht dhe në kulturën e komunikimit. Më vjen keq që njerëzit e vet që janë nuk arrin t'ja komunikojnë këtë. Dhe do ishte më mirë që kur përballesh me institucionet të tilla, ku të gjithë ne preferojmë tash që të dëgjojmë gjithmonë më shumë prova nga sistemi i drejtësisë, ti ta në atë mosh, duket që është në pozicion jashtëzakonisht të vështirë, ndërkohë që ky lloj diskursi më shumë i bën keq personazhit të tij, sepse edhe nëse do dal i lar krejtësisht nga SPAK-u, mendoj që ky lloj diskursi nuk e çon tepër, për shkak se publiku shqiptar është jashtëzakonisht i lodhur me problemet ekonomike, me përçarjen e jashtëzakonshme politike, nga abandonimet e vazhdueshme të zgjedhjeve, përballjet me zgjedhjet dhe sidomos me një administratë që po tregon që ka problematika shumë të mëdha. Zoti Meta mendoj që është përpara vështirësive shumë të mëdha, me çfarë shikoi nuk pres që i të emancipohet politikisht, por shikoj që do mundohet që shtatorin bashkë me Zotin Berisha t'ja bëjnë shumë të vështirë politikës shqiptare. Çfarë do thotë vështirë? Vështirë se duket e përgjithshme kjo, shtatori protesta, fundit. Jo, këto janë zakonisht. Pra vere para kohëshme. Absolutisht, ke shumë të drejtë, vera që... Dhe një verë përvëlluese u folë. Verë përvëlluese. Në fakt, verë përvëlluese është për njerëzit që nuk kanë mundësi të pushojnë, që kanë shumë vështirësi të përballen, nuk është për politikanët që mbarojnë protestën dhe ikin ke vilat e tyre. Por, edhe protestat e shtatorit më shumë do rëndojnë tek njerëzit, sepse vërtet kanë kauza për çfarë të protestojnë. Për shumë kauza e inceratorëve është një kauza e cila unë mendoj që duhet shkoj deri në fund dhe që duhet të dali koka. Ndërkohë që përsa i përket asaj që thot Zoti Meta me Zotin Berisha, tani shoh një pjesë protagonizmi që kush do të marrë kokën e opozitës, që besoj kjo do jetë tema të shtatorit që do jetë ndërmjet nesh gazetarëve, sepse realisht Zoti Meta ka një formacion të ri që do të zëri vend në me asetet e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndërsa Zoti Berisha ka një parti të ndarë që pret vendimin e gjykatës për t'u identifikuar dhe nga ana tjetër presim përballjen e dy ligjeve. Nëse do amendohet ligji për dekriminalizimin, shtesat e nevojshme, dhe nga ana tjetër rishikimi i ligjit të hapjes dosjeve që duhet një gjë shumë e vështirë
Ndërkohë, si thon edhe italianët, zgjedhjet janë te porta. Po. Zgjedhjet lokale, sepse nuk ndaj më shumë se 6-7 muaj. Po. Në fakt, nuk është shumë materia ime, po ajo që di është që Italia përballë probleme politike që ka pasur gjithkohon, ka treguar atë që realisht e kërkon liberalizmi modern, tregun e lirë dhe zgjedhjet e lira. Dhe realisht Italia të paktën, me gjithë problematikat e mëdha, vazhdimisht zgjedh, vazhdimisht kërkon zgjedhje. Dhe nuk ka probleme, është një organizëm, shteti nuk futet në impas. Nuk futet në impas, pa çka, sepse edhe atje tani është kjo krize e ikës, sidomos të brezit të ri që kërkojnë tregje më të kultivuara, po. Por realisht, kur janë përpara zgjedhjeve, nuk hezitojnë, është rruga më mirë që të bëjnë zgjedhjet se sa gjërat e tjera. Dhe për këtë e vlerësoj realisht. Ndërkohë, si e shikon shtatorin, Beni? Protesta, por mund të jetë kaos vetëm i senatori, me gjithë fundin që ti the që mund të jetë një nga fera më të mëdha, por mjafton për ta rrëzuar qeverinë si shtot opozita? Jo, absolutisht. Unë mendoj që pjesën e Luanit, protestave, do zëri pjesë e protagonizmit të zotit Meta me zotin Berisha, që hallet e tyre duan t'ia kalojnë njerëzve. Por në qoftë se do ishte thjesht për inceneratorët, unë besoj që motori i lëvizjes duhet të vihesh në punë nga të tjerë, jo nga ata. Sepse po nisë nga precedent jo të mirë, të bësh dhe të kërkosh një kaos të mirë, është e pamundur logjikisht. Por shoqërinë civile ata e bllokojnë, ndërkohë dhe pjesë e shoqërisë civile që e bën, ne shikojmë mbas pak kanalizohet ose në një parti ose në një parti tjetër. Dhe realisht, ja, ju e keni në fokusin tuaj, kur shikon që sot i Meta përdor këtë lloj diskursi, kuptohet që edhe në protestat do mbaj këtë lloj regjistri për të identifikuar, sepse ka shumë pak muaj për parasire. Protestat të dhunshme i shikon apo radikale më shumë? Besoj që fillimi nuk do jetë i dhunshëm. Besoj do ketë element që ata duan të tregojnë. Retorikë janë shumë agresive. Retorikë janë, por kini parasysh ka treguar policia që të paktën në këto vite jo thjesht është përmirësuar, por ka adaptuar mënyra për të përshtatur me këto lloj proteste, që unë mendoj që protestat janë të nevojshme në demokraci. Por kur shikon diskursin dhe mënyrën, regjistrin se si duhet të drejtohesh njerëzve, atëherë ti shikon problematikën shumë të mëdha që, por e vërtet, këto protesta do ndihmojnë njerëzit apo jo. Me çfarë shikoj, fillimet janë gjithmonë të mira, sepse mbledhin, imobilizojnë militantët, kurse pastaj edhe ata kanë një lloj thirrje të brendshme që kuptojnë që protestat janë më shumë për individët sesa për hallet e njerëzve. Ndërkohë kemi një reagim të fundit nga zoti Berisha, ka shkarkuar zotin Ali Behaj për të disa të herë në fakt dhe ka emëruar zotin Luciano Boçi, por grupi parlamentar, një pjesë e madhe të paktën në atyre që nuk kanë pranuar të jenë me zotin Berisha, deklarojnë se për ne mbetet zoti Ali Behaj. Si po futet Partia Demokratike në stinën e veshës që duhet të jetë ndryshe në fakt se duhet merreshim me kandidatët me zgjedhjet lokale, por nuk pritet më mirë nga Partia Demokratike. Nuk pritet më mirë me atë përçarje që kanë. Duket që zoti Berisha nuk është njëri që di të bashkojë. Zoti Berisha është njëri që di të ndajë dhe të preashtojë. Në këtë rast, duke bërë objektiv zotin Ali Behaj, më shumë po kontribon zoti Berisha për Ali Behajin se sa i vet për veten e vet. Sepse me çfarë kemi parë në këto muaj, ka qenë njerëz zakonisht flegmatik, profili të rregjull. Më shumë është kujdesur që të ketë një imazh të mirë para medias, se sa realisht një individ i cili mund ta çonte pjesën e Partisë Demokratike drejt një bashkimi, që unë mendoj që ai është shumë fajtor. Është jashtëzakonisht fajtor me pjesën e PD-s dhe një pjesë që nuk më pëlqen fare që mban këtë pjesën e tërëshur, nuk do të shkoj ke pjesa gri, por që mundohet ta shikoj nga sipër gjithçka. Zakonisht përfaqësimi i një individi duket kur partia është në vështirësi, kur ka probleme ideologjike të mëdha, ju e shikoni që Partia Demokratike nuk di të shkoj, është drejt partive të qendrës të djathtë apo të jetë një parti konservatore. Nga njerëz që përdorin konservatorizmin sikur të jetë karamele në fakt, po nuk dinë që konservatorizmi ka shumë kleçka, mbi të gjitha është i lindur, është të jesh pak me ADN konservatori.
Dhe mos haro dhe diçka tjetër që i gjithë procesit do shkojnë një votim. Në atë votim unë nuk mendoj që për Zotin Berisha do jetë aq e lehtë. Ndërkohë që vetë Zoti Berisha është para asaj dilemës madhe që ky ligj i dekriminalizimit do të cënoj apo jo. Kjo e cënon si pas teje? Në qovë se do me ndohet, po. Në qovë se do me ndohet, po. Po, mos arëm në diçka dhe Partia Socialiste do të i thrasim mundis me ligjin e dekriminalizimit, sepse në sjedhje nuk është se nuk i ka përdorë njerëzit non gradat të saj. Edhe njërë tjetër, ajo që duhet them është që është publiku që do peshkohet prapë dhe sidomos pjesa e gazetarve që ti shkojnë mbrapa kësaj shëllaje, se sa realisht ajo e armja që kërkon të shikoa, dhe më vjen keq të them, ndoshta dohet në një temë tjetër për ju që njerëzit po mendojnë dimrin fillimisht në planin afatshkurtër, në planin ekonomik ku do gjejnë burimet e energjisë për mbijetuar. Është një debat i fortë ajo në fakt, edhe debat i madh. Është një debat afatgjatë që po na afrohet këtë derë apo ne nuk e ndjejmë, që është pjesa e ngrohtës globale që neve po e ndjejmë, po ne nuk e kuptojmë sepse jemi vend informalitet frikshëm, dhe pjesa e inteligjencës artificiale që vërtet në Shqipëri është largë. Okay, ne gjërat vinë më një herë, domethënë, vinë gati në procese ad hoc. Dhe kuptohet se si mund gjendet një individ shqiptar që kon më shumë argjon me shërnajen e treshes, Rama, Berisha, Meta, ndërkohë që ne njerëzit duhet të maturosh për këto procese. Dhe shikoj për shembull tani që fqinjët tanë, qoftë Maqedonia e Veriut, qoftë Serbia, po mundohen që ata shohin plane, gjëra që të ngrenë individët dhe prandaj thithin dhe investime shumë më të mëdha se ne. Ndërkohë që Greqia, t'ju them diçka, dhe që ju e njihni mirë, ka adaptuar politika për ngrohen globale, sepse shikojnë që po i kërcenon një është zakonisht. Dhe më vjen, kam trishtim kërë ne merim me akoma, me halët. Dhe mbaj më bëni, ne kemi diskutuar her pasare diskutimin e ambientit, dhe fatkesishën dhe nuk ka një ndërgjesim duhet theksuar. Për të këthyre pak për sërite ka i debat, se duhet ndalimi të ato debatet e nzeta që ka patur kjo verë, që nuk kam patur bërë me turizmin, për dosjet. Ti e marrë shpesh, Beni, dhe i një, ke qenë një gazetari i cili ke përjetuar të gjitha të etapat e debateve, Komisioni Mezini, Bezhani, etjerë. Qëfar përndodhë me dosjet? Pra, realisht, është një problemi madhë që ka shëqërje shqiptarë? Absolutisht. Për mua, problemi me madhë me dosjet është që është problem kardinal në mendimin tim. Është identifikimi i stokut që kemi të dosjet. Do thënë ti pa ditur realisht dosjet, pa ditur realisht se sa janë dëmtuar nga to, pa ditur se sa janë manipuluar, pa ditur se sa do ketë mundshme publiku të penetroj këto. Është e pa mundur të njësë është një proces normal. Por me qëfar shikoj, kur shikoj pjesën më të madhe të politikanëve që janë të qetë, atërë dyshoj se do është qohet dhe në fund. Për shumë, kam dëgjuar një nga eksponentët e djathtës që ishte dhe në parlament, që thoshte me të drejtë, në qofë se do hapen dosjet, ju do të merojnë nga era, nga qelpsir lëku, do shta përdore një fjallë pa përshtachme, i dosjeve. Po kur shikoj që në Shqipëri nuk bën shumë për shtybje, them që nuk e di, nuk besoj që mund shkohet për para, ndërkoj që në përvënde kemi pas modele shumë të mira, modelin polak, modelin qek, modelin hungarez, në disa vënde ishte se këtu dhe të japin dosjen për e ketë mbuluar për shumë pjesën që kush ka spionuar për ty ose gjërat të tjilë. Pa ju që di mirë është që kone e komunizmit të gjithë e dinin ose pjesa me madhet njërësve i dinin individet që spiononin. Mirë, Benin, falenderoj shumë që gjithë e kohën dhe të vije këtë të djelë në studion Report Televizion dhe besoj me ardhin e shtatorit, fillimin edhe të programacioneve normale, do kemi mundësi të diskutojmë dhe debatojmë edhe për çështjet e tjera. Faleminderit.